Nein, also das stimmt ja auch so nicht. Ja, në fakt, nuk e konsideroj si të till. Në fakt, nuk mund të themi që janë është mbaruar ndërtimi I autostradave të cënuara, por në planifikim janë procese të cilat janë e iniciuar, kemi një rjetërin të shkëmbimeve rinore në vendet e Ballkanit Perëndimor, kemi shkëmbime në nivel shkencor. Pra që nuk ka ndodhur gjithçka, nuk mund të themi absolutisht, dhe për sa I përket bashkëpunimit në nivel të shoqërisë civile, un jam takuar me përfaqësues të një organizate jo qeveritare në vendin tuaj, të cilët më kanë shpjeguar se si janë duke u zhvilluar këto shkëmbime. Mendoj që shumë çka ka ndryshuar në këtë drejtim. Aleksandër Vuçiç dhe Edi Rama janë direkten Besuch zwischen duke patur parasysh që për një kohë të gjatë nuk kanë pasur shkëmbime midis dy vendeve që prej 1947-s deri në 2017-ën. Por mendoj që për atë momentin kur ata janë takuar kemi kanë ndryshuar shumë gjëra, ndoshta diçka merr më tepër kohë se sa duhet për sa I përket procedurave të planifikimit. Ndoshta dhe Bashkimi Evropian nuk është aq I shpejtë sa do duhej në këtë drejtim, por shumë çka është në rrugën e durë.